Koha da njësë e zotrim për të mi pritur në ekran edhe ta janë por, janë e cilë dhe në tregoj se si të pak të ndjeli ngroj njësoj, mi të gjithë, ose të gjithë ka, apo jo. Ja, edhe këtu të ka ndarje, po se kush ka kondicionerin e ndezë më fort dhe të. Kam rre një gjithë, kam përshimë tani kemi jurë një zonë të nëzet, në ditë nëzeta, them unë, nuk e ditë Tanja në zonë. Jo, e përtet është. Dhe nuk kam mëngjes. Çoku mëngjes tani, çoku fill, ai shiu sikur na lezetonte nga pak në një ditë freskët, po ka përshtypje që do të rikthehet. Nesër pas nesër tjetër, po sot jo, sot kemi kryesisht diell. Mëngjesi është mjaft i këndshëm Blendi dhe Ulona, por mesdita sot 33-34 gradë Celsius, të paktën në Shqipëri, ndërsa për rajon do shohim më vonë. Kemi diell në pjesën më të madhe të territorit shqiptar gjatë ditës së sotme, ndërkohë kemi vetëm vranësira të lehta dhe kalimtare kryesisht në zonat lindore. Ajo çfarë vlen theksoj, do të kemi sërish prezencë e rreshjeve të karakterit lokal në skajin jugor dhe juglindor të vendit. Termometri do të ngjitet rreth 33 gradëve në ngultësirën perëndimore, ndërsa në mëngjes ka patur vetëm një rritje të lehtë, me më pak se sa 1 gradë. Ndërsa era do të jetë e lehtë dhe deri mesatare në vijën bregdetare me drejtimin e saj veri perëndimor gjatë gjithë ditës së sotme, konkretisht për pjesën e parë të ditës së sotme. Shqipëria paraqitet në kushtet e modit të kthjellët në shtrirën perëndimore, ndërkohë kemi edhe vranësira të lehta dhe kalimtare kryesisht në zonat veriore, por edhe në jug të territorit. Ndërkohë ultësira perëndimore në pjesën më të madhe të saj do të jetë me diell. Termometri në orët e mëngjesit, sikur e tham, ka shënuar një rritje të lehtë me më pak se sa 1 gradë. Vlera minimale në rang territori dhe kryesisht në zonat e thella malore temperaturat mbeten rreth 10-11 gradëve, ndërsa përgjithsisht kemi 13 gradë në shtrirë malore. Në zonat e ulëta, por edhe në vijën bregdetare, termometri qëndron nga 18 deri në 22 gradë Celsius në një segment të konsiderueshëm të Adriatikut dhe në skajin jugor në të territorit shqiptar. Çfarë pritet të ndodhë në mesditë dhe në vijim, kemi zhvillim të vranësirave në të gjithë territorin shqiptar, vranësirat bëhen të dukshme në të gjithë Shqipërinë, megjithatë, vranësira më të zhvilluara, të cilat do të cilin dhe momentet shkurtra me reshje në sasi krejt të pakta do të ketë në juglindje, por edhe në skajin jugor dhe konkretisht kemi në shumë pak në Korçë, Bilisht, Gjirokastër dhe një pjesë të Përmetit. Pjesa tjetër do të jetë me kthjellime dhe vranësira. Termometri në orën e mesditës shënon të paktën 1 gradë rritje gjatë mesditës së sotme në të gjithë Shqipërinë. Kemi 27 apo mbi 27 gradë Celsius në zonat malore, kryesisht Hasi do të ketë ato vlera, ndërsa në shtrirën perëndimore termometri luhatet nga 30-31 në vijën bregdetare deri 33 apo mbi 33 gradë Celsius gjatë mesditës. Kemi kryesisht në qarkun e Elbasanit. Çfarë do të ndodhë për 3 ditët në vim? Do të mbetemi në kushtet e motit të paqëndrueshëm, kryesisht gjatë pjesës së dytë të ditës dhe më së shumti në zonat lindore, por edhe në juglindje të vendit. Presim gjatë pasdite të premte dhe të shtunën prezencë të rrebeshjeve afat shkurtra. Gjatë ditës së premte i kemi në veri lindje, ndërkohë gjatë ditës së shtunë i kemi në lindje dhe juglindje, pjesa tjetër vetëm momentet shkurtra me pika shiu. E diela kryesisht kthjellime dhe vranësira kalimtare, por jo rreshje. Termometri do shënojnë rënje të lehta dhe graduale gjatë orëve të mëngjesit, ndërsa edhe në mesditë është e njëjta situatë dhe e njëjta rënje vlerave termike, pra e lehtë. Megjithatë, janë rënje me jo më shumë se sa 1 gradë dhe nga e premtja deri të diel. Termometri do të luhatet nga 10 vlera më ulët në zonat e thella malore deri 32 gradë Celsius të shtunën dhe të dielën, presim dhe ditën e nesërme e cila do të jetë me një maksimum shumë të ngjashëm me maksimumin e ditës së sotme. Ky është parashikimi i motit për sot për territorin shqiptar, tendencat e motit për 3 ditët në vim. Jemi sërish së bashku pas 30 minutash Blendi dhe Ulona me rajonin. Patjetër Tanja, faleminderit. Tanja Porja, zonja zotrim me informacionet e motit na çon tek muzika 7.